Ju përshëndes të dashur nxënës dhe ju uroj të jeni mirë shëndetësisht ju dhe familja juaj. Ja, do flasim sot për temën e re, ekspresionizmin abstrakt dhe pop artin. Ekspresionizmi abstrakt lindi si lëvizje artistike mbas luftës së dytë botërore në qytetin e New Yorkut në vitin 1940. Lëvizja mori këtë emër pasi edhe pse veprat e saj nuk kanë subjekt, sërish përcjellin emocione. Tani shohim se New Yorku dhe Amerika po fillojnë të kenë një rol shumë të rëndësishëm në artin pamor botëror. Nëse deri para kohësh e kishin si të thuash pushtetin mbi artin ose gjithë shfarlinte dhe riteje e përhapen gjithë botën ishte nga Evropa, tani më edhe Amerika fillon si pasojë rritjes së saj edhe nga ana potenciale ekonomike, edhe në drejtimin kulturor shë zhvillime të rëndësishme. Karakteristikat e ekspresionizmit abstrakt. Karakteristika kryesore e artit abstrakt është se nuk ka asnjë subjekt të njohur. Disa artistë abstrakt mendonin se emocionet shkaktohen nga përdorimi i ngjyrave dhe i formave të caktuara. Artistë të tjerë abstrakt pikturonin duke përdorur lëvizje të rastësishme për të shprehur emocionet e tyre të pandërgjegjshme. Mark Rothko, autori pikërisht edhe i tablos që shohim, Qendra e bardhë, e verdhë, rozë dhe vjollcë në rozë. Ishte një artist rus që emigroi në Amerikë në vitin 1913. Pikturat e tij janë të njohura për bllloqet dhe ngjyra me ngjyra të ndritshme, të vendosura afër njëra tjetrës ose të mbivendosura në mënyrë të ekuilibruar. Ai krijoi një numër pikturash që ishin kryesisht bllloqe të mëdha të ngjyrës, të ndara me bordura të paqarta, të sfumuara. Rothko nuk e shpjegonte çfarë donte të thoshte nëpërmjet veprës. Ai ja linte interpretimin e lirë shikuesit. Pra, nuk ishte më detyra e artistit të shpjegonte dhe të sillte mendime të reja, por drejtimi dhe konceptet avancojnë drejt formës dhe ngjyrës, dhe në përgjithësi drejt pikturës së sheshtë ose të rrafshës siç quhet. Një emër i madh i ekspresionizmit abstrakt është pikërisht Jackson Pollock, i cili krijoi pikturat e tij pa përdorur penela fare mbi telajo, por në një mënyrë që më vonë do të quhej action painting, pikturë nëpërmjet veprimit. Ai u bë i famshëm për pikturat e tij të mëdha të bëra me pikëzime dhe spërkatje të bojës, si shohim edhe në imazhin përpara. Pollock e shtrinte telajën në tokë, i vinte rrotull ose hynte brenda saj ndërkohë që shpërndante ngjyrat mbi të. Pa e prekur me penel, por duke e pikuar me një fushë të madhe ose e kishte raste që lëshonte edhe bojën me kovë që nga sipër. Jackson Pollock krijoi stilin e tij unik në pikturë. Ai e spërkaste dhe shpërndante bojën direkt mbi kanavac. Në pikturën numër 5 që shohim, ngjyra e verdhë dhe kafe ndërthurën për të krijuar një teksturë interesante. Pra nuk ka ndonjë mesazh shoqëror, të themi, por thjesht një lojë ngjyrore dhe grafike e cila shpërndahet në gjithë telajën, pra një lloj dekorativiteti. Pop arti. Lëvizja artistike pop art ka fillimet e saj rreth viteve 1950 në Britani, por u bë popullore rreth viteve 60 në New York, ku dhe u kthye në një lëvizje të vërtet artistike. Cilat ishin karakteristikat e pop-artit? Pop-arti përdor imazhe të personazheve të njohura të kohës, si aktor, këngëtar, politikan, etj. Pra, kryesisht reklamat e filmave apo të themi etiketat e produkteve të ndryshme që konsumoshim, ishin pjesë e pop-artit. Pjesë subjekteve janë edhe artikuj komercial, trektar si kavanozat e supës, pjetë e arkeologjike, librat me ilustrime dhe çdo artikull tjetër i njohur në treg. Këto objekte artisti përdorën në veprat e tyre në mënyrat të ndryshme, disa prej cilave ishin përsëritja objektit,
ndryshimi i ngjyrës dhe i teksturës së tij, bashkimi i objekteve të ndryshme për të krijuar një imazh të tij. Andy Warhol është më i njohuri ndër artistët pop dhe luajti një rol të rëndësishëm për ta bërë të njohur këtë lëvizje artistike. Në fakt, pop art, si shif dhe vetë nga vetë emri, është një art popullor. Pra, jo dhe ajë që di i sferës e lartë si që bështë e njerë deri atëherë nga artistë profesionist. Piktura e ti e Kavanozove, Campbell Soup, e vendosi pop artin në pararojën e skenës artit të kohës. Kjo pikturë pikërisht që shohim në imazhin që kemi përpara syve. Ku është hapësja e supës edhe vazoja metalike e supës, teknike përzier. Në veprën 8 Elvisa, që është pikërisht kjo, Warhol përdor një fotografi të Elvis Presley, i cili mban një pistolet në dorë si një qitës i perëndimit të egër. Imazhi i Elvisit përsëritet 8 herë. Imazhet që përsëriten duke u afruar nga e djathta dhe duke ju mbivendosur njëri mbi tjetrin, krijojnë ndjenjën e pafundësisë. Kjo është në fakt edhe për shpjeguar dhe popularitetin e madh që kishte Elvis Presley, madh dimensionet e tij si artist i madh, si këngëtar i pa arritshëm. Një tjetër emër është Roy Lichtenstein. Ishte piktor dhe dizenjues. Ai u frymzua për veprat e tij nga librat me ilustrime, comic books dhe filmat vizatimor. Piktura vajza që po mbytet që shohim në ekran është të bërë që të duket si një skenë nga një libër komik. Vajza po mbytet dhe ajo thret: "Nuk më intereson më mirë të zhytem se sa të thras bradin për ndihmë." Artisti realizoi edhe piktura me pika që ishin karakteristike për ilustrimet me ngjyra. Pra, siç e shohim, arti merr një zhvillim krahas zhvillimit të madh të teknologjisë dhe industrisë, përpiqet të gjejë forma dhe mënyra të reja për të ardhur për të qenë koherent dhe i pangjashëm me pararendësit. Detyra juaj për javën që vjen është në fletorën e vizatimit, mbasi ta kornizoni anash fletorën me scotch letre, do ta pikoni, do ta lyeni, do të jepni një ngjyrë blu sipas kësaj figure të pikturës së Jackson Pollock dhe pastaj do përpiqeni ta imitoni me ngjyrë pikërisht këtë që shohim në imazh sipas teknikës së Pollock. Deri në sot një javë, miru pafshim.